Dhe unë Valbonë e kam xhan dhe ç'të duhet ty. Jo, po unë jam banore. Po se unë jam vizitor, nuk jam banor. Është e vërtetë. Unë erdha kalova për vizitë këtu. Nja 100 ditë edhe shohim me bëjmë. Me të. Jam turist, sikur thotë ajo. Po, po, 100 ditë turizëm. Ajo thotë një gjë të lezetshme, budallaçka për banorët që vinë nga fundi. Ajo kanë këto turistët. Turistët, jo, mirë thotë. Jo, mirë thotë, ani se dëgjo. Unë jam i sigurt që këta futen për të pak një kështu. Patjetër, po, patjetër, se vë... Po tjetri ka, ti 74, ne po shkojmë 84. Thua, ku do vesh, po burri rrot? Ku do vesh? E ke parasysh të vegjël kur ndronim shkollë ose klasë, nuk e di po të ka rastis. Se unë, po, si unë kam, kam ndruar shpesh se transferoheshin prindërit. Unë kam ndru, edhe unë kam ndru Ditën e parë te klasa e huaj. Unë në gjithë Tiranë kemi ndru shtëpi me babin. Domethënë ishte tmerr. Ishte tmerr. Unë S'të njifte njeri. Unë mbaj mend me motrën. Po lanim enët dhe po qanim, sepse të nesërmen do ndronim shkollë. Do ndronim shkollë. Dhe shkolla që ne ishim, ishte plot ngjyra. Kupton? Në sensin që nxënësit, zyshat, ishte shumë bukur. Atje ku vajtëm nuk ishte njësoj. Ja, aq bukur. Minimum, ja, aq bukur. Është ajo që thua ti. Dhe unë e di, unë e di këtë gjë me Rozanën. Po. Unë e kam thënë, unë dola në prime dhe e thanë, e thash, si ishim pajtuar atëherë, thash si thotë dhe ish Valbona. Ti, ti e bindës për shkak të debulesës që ke për saj. Si thotë dhe ish Valbona, piranja do hanë njëra tjetrën. Si që thoshte ajo piranja. Pastaj atë e thash unë, piranjat do hanë njëra tjetrën, ku s'ke më ushqim, dhe e hëngrën njëra tjetrën. Fjalia e saj, ka qenë në prime, e ke dëgju, s'e ke dëgju, nuk e di. Si s'e kam dëgjuar, Fjalia e saj që ti the, ne jemi miq, jo miq tanë, jemi të njohur. Po. Të miq ishe të Po, pra, po, e, e. Sepse ajo me të veten, domethënë, di çfarë më bën përshtypje? Përgatit terrenin që thotë s'të kam... Po, po. përshtypje më po, bën. Po, pse më kërkon pastaj? Që Jemi miq, jemi miq. S'jemi miq pastaj. Pastaj është ajo që të kërkon me sy dhe kërkon mbështetjen tënde. Po pra, se unë e di se unë këtu jetoj, unë jo, jo, nuk po, jetoj. Femra po, kuptojnë shumë më po, pra. tepër se meshkujt. Femra e kupton kur një tjetër të kërkon me sy po, dhe të merr ndonjë miratim apo mbështetje. Dhe nga ana tjetër thotë, Po ç'e dua unë atë se më kanë lodhë, sepse ai mua, në sytë e mi, ai s'ka bërë asgjë, unë jam strapacuar në këtë shpi. Mm. Dhe këto janë fjalët e saj. Po, po. Tani, po nuk ta kam fajin unë që ti del dhe do të bësh sherr tërë po, kohën. Po, po pra se ti s'punon me mend si shpajon. Po. Kupton që të të? Po, mo. Unë mbaj mend, kur ka ndeti Lori atëherë, iku Krisa. Po. U bë po, po, zhurmë e madhe. Po. Unë shkoj për të heq make-upin dhe ishte me Eglin te krevati i Gjestit. Po. Dhe po thoshin të dyja. E, që shke më, më shumë Rozi në fakt, po, po thoshin këtu resort i madh, kanë ardhë edhe po. isha afër, po. edhe po e ngritin dhe zërin që unë të kuptoja. Rrinë këtu, s'bëjnë asgjë, ne rrezikojmë, ne njërën, ne tjetrën. Rrezikojnë se ashtu doni të luani ju. Se duhet bashkëbisedoja me...